Diabeti është një sëmundje e cila shkaktohet nga nivellet e larta të sheqerit në gjak. E një mbështetje të prekurve me diabet u ofron edhe qendra diabetike në Pej. Për të folur më shumë rreth aktivitetit të kësaj qendre, pranë vetës kam të ftuar kryetarin e kësaj qendre, Idriz Etemi. Zotri Etemi, a mundesh më na tregu fillimisht për aktivitetin e qendrës diabetit në Pej dhe që sa vit është themelu kjo qendër? Asociacioni i çmuarve nga diabeti në Pej ekziston qyrse nga 2010. Aktivitetet e saj janë shumë të lloj-llojshme, qashtu që kemi aktivitete si për shembull zbulimin e rasteve të reja, të pacientëve me diabet, kemi menaxhimin e personave me diabet dhe drejtimin e tyre tek institucionet apo tek qendrat mjekësore ku ata i takojnë mbasi se zbulohen që janë të prekur nga diabeti. E dim që zakonisht në qendër përveç moshave të shtyra, ndoshta ka edhe fëmijë që marrin mbështetje. A mundesh më na tregu aktualisht sa është numri i pacientëve ose të prekurve me diabet që janë në qendrën tuaj që ju asistoni në ndihmë për ta? Po, në qendrën tonë, po në listën esenciale të cilën furnizohen me insulina, diku të moshuarit apo njerëz të cilët marrin nga lista esenciale janë diku 1680 persona. Derisa nga ta i kemi 48 fëmijë të cilët janë prekur nga diabeti, dhe ata janë fëmijët të cilët kanë lindë me diabet, se janë prekur me diabetin tip 1, qështu që asi edhe ka, asi që e kanë zbulu në mavonë që janë të prekur nga diabeti. Cila ndoshta janë sfidat që keni hasë në fillim si qendër duke ju ofru ndihmë këtyne pacientëve dhe si qëndroni aktualisht me mbështetjen që ofroni? Sfidat në fillim kanë qenë shumë të mëdhaja, se një lloj e insulinës, për shembull, që është Levimiri, në fillim nuk diku në 2010 nuk është kon në listë esenciale dhe me ndihmën e zyrës së kryetarit Pejës e kena arritë qëllimin ton që mi furnizu fëmijët me diabet që janë të prekur. Ne kemi pranë vetës këtu edhe disa prej të prekurve me diabet të cilët aktualisht ndihmohen nga qendra juaj. Sa ju bën të ndiheni të lumtur faktit që keni mundësi që të ndihmoni këtij komuniteti, ta quajmë ashtu? Shiqoni, vetë puna janë, qyrse nga 2010 deri në 2024 të ne ka tregu rezultatin e vetë, ashtu që me, jo vetëm me trajnime, se trajnimet janë të domosdoshme për ata fëmijë, se gjatë trajnimeve na nuk bëjmë vetëm trajnime tekstuale apo mi mësu që ka me bo, qysh me bo, po edhe bëjmë zbulimin e rasteve të reja, të sidomos të fëmijët, atë fëmijë duhet sa ma shumë, me ma shumë, me marë, me mësu, me pas aktivitet fizik, me pas ushqim të shëndetshëm, mi u ikë langjeve të gazume edhe shumë sendeve tjera. Që ato na mundohemi ne për trajnimet ndryshme mi spjegu ne për mes njerëzve profesional, se në jo na si shoqat, po njerëz profesional të cilët jonë të kyqun të na në shoqat, që jonë endokrinologët. Glukemia e lartë është shumë një vrasës i heshtun, që njerëz nuk e din ende, po besoj pa e prek, kondo, në qështnim, familia, po vetë personin nuk e merë vesh qka është diabeti. Për këto rastet e reja që po përmendni edhe une që i përmenda, mas shumë ti nga ka ndimu projektit të cilin e kena pas nga People in Need, ose Pini Kosova, cili nga ka jep një projekt 6 mujor, ku kemi hasë në persona në përvende rurale, ku besoni kur kemi shku nuk kanë ditë qka është diabeti. Sa ndoshta mundesh më na tregu cilat mosha e dim që të rritë e përballojnë ndoshta pak më vështirë nëse veç e kuptojnë që janë me diabet. Në qendrën e juve, sa hasin ndoshta vështirësi ata personat që më ardhë, më marrë pjesë në aktivitete, qoftë më socializu, sepse e dim që tek ne stereotipet ekzistojnë në momentin që ti ke një sëmundje, qoftë në shkollë ose dikon,
ki me qenë një farë forme si objekt i bullizmet. Na jemi shumë të vëdishëm që gjatë kohës, kur jemi në përshkolla, që e bojmë testimin e personave me diabet, sa atje obeziteti është shumë në shprejket, në sidomos të përshkolla filore. Edhe nëse duhet me marë, me bo një matje të glukemis, ati personit gjithqysh në duhet me marë lejen e prindit, se mos me hasë nama së ndajnë probleme tjera. Kjo është absurd dhe për me apërmenti për shembul dikujna që po më shefin që fëmija ty në kanë diabet. Është shumë normal se nëse nuk më shef edhe shteti vetë duhet me ditë obligim që duhet me ndihmu aty në. E të na fatkesisht shteti janë shumë pak pëndimon saj përket përveç insulinave edhe disa loje barnave. Une vetë jam konë, jam i preku me diabet. Edhe di që ka diabeti, edhe di që shënë shok të mija, po njerës të cilët jënë prekur me diabet. Qështu që besoj që na duhet pak më vedisu, vetë që është një, që nëse është një person me diabet, hajtë që shpindihmoj. Nuk ka nevoj me mija e pare, nuk ka nevoj, po mere bile qatë person, nëzire për i shpi, socializo, mere të ashtë kemi shëqërzoti këtu në pej, e kemi mundësi. Jepi shansë ati në njeriu të socializohet, të nxirret prej zgafellës, se nuk është kjo problemi që ajo hi zgafellë, po problemi është problemi e shoqënia dhe problemi ekonomik. Si është në tarme në trajtimin e smundjes diabetit edhe cili kishme qenë mesazhet për krejt ata që ndoshta sta po janë diagnostifiku me këtë smundje? Për para nuk janë shku me matë. Ta që janë vedisu, po shkojnë për masin në glukemi. Unë e vetë si shëqati këmë ndërzu për shembol në populatë 2500 aparate. I këmë vedisu njerës që është duhet me jetu me diabetin. Besojmë që do të shkojmë edhe na për para me këto sende, po krejtë varet për ministrisë dhe për vullnetit ministrisë që është do të ndanë mjetet për mindihmu. Nuk është vetëm peja në pytje. Jo ndiku më ramë e nere kërë kënë qenë kryetari shëqatës kumëtare, diabetit kanë qenë diku 40-50.000 persona në Kosovë të prekun me diabet. Besoj se në tarmen do të shojnë dritë edhe këta persona. Do të rejtemi, unë të falenderoj shumë për kohën edhe të rojtë shumë suksesën në këtë mision human edhe shpresoj që ta shëtutje personat me diabet kanë me qenë më në fokus qoftë institucioneve qendrore, pashtu edhe komunale. Edhe unë ju faleminderojnë në emën shoqatës dhe në emën tim personal, edhe besoj se kjo nuk do të jetë vetëm një zojë jemi që tojnë me një vend që do të mbetë, po do të shkojnë të tamon atje ku duhet më shku, edhe i lusë institucionet, i lusë Ministrinë e Shëndetësisë, hapin i sytë pak edhe ka diabeti. Faleminderit shumë për jush. Shumë faleminderit dhe për te. Për të ndarë përvojën me smundjen e diabetit, pranë vetës kom Agjen Maher. Agjen Maher, a mund të shme nga tregu që sa vite e diagnostifiku me diabetin apo smundjen e shqeqerit që është njëtë në zhargonin populluar? Me diabetin në zgu tash 15 vjetë, po që 12 vjetë në jam me insulin edhe me bana tjera të përcilëse. Sa ka qenë e fështirë për ty me u adaptu me këtë lojës mundje dhe ndoshta sa ke hasë fështirësi me siguru medikamentet adekuate? Fillim ka qenë shumë e fështirë, kur kush familje se ka pas, unë nuk kam besu që mujmë me pas shëqerin, smundje në shëqerit, me kohë jam u adaptu, tash sa ka fështirë. E di që du të me jetu me të, dheri sa jëmë gjallë. A sa i kushtën rëndësi ushqimet edhe gjonav tjera që i konsumon për ditë shmeri? Në ushqim jam i regullt, ha, nuk o që shumë luna, po me barna, me regullin marë. Gjitha uzimet e mjekot i aprovoj, nuk kam shumë problem. Edhe bi 10 nuk hip gati kur, bjen diku ka 5 që i po, prapë. Diko 7-8 cilët. E që shë ndinë vetën? Kur bjen, shumë më kësë se kur hytë shëqeri. Qa ju kishe thonë, ndoshta krejt atyne që aktualisht janë të diagnostifiku me diabet, ndoshta që janë në fazën
fillestare që e kanë kuptu që janë me këtë smundje? Cili kishtë qenë mesajë ëtë për gjithë ata? Mesajë ëmë mos të marë tragikisht. Nëse përbahen udhëzimet mjekut, nëse i marim banat me regull, insulini me regull, shëqeri mundi mu kontrolu. Sa ka qenë e vështirë për ty, kur e ki kuptu që je me diabete dhe qysh ke arrit me menagju? Filimi u koni vështirë, se unë e ku marrash shumë ma vonë, po kja ku marrit me menagju shumë mirë. Sa ka qenë sfiduse për ty në momentin kur e ki kuptu që je me diabete? Filimi për familjen ta mu koni shumë i vështirë, se kam thonë qysh ka qëri me diabete, po kjo është ta që e këmë kuptuve shumë normale, se ka shumë fëmi edhe matë veqë që e kanë. Ka ati 3-4 km dal ecje, plus punën që e kamë, kam tonë ku unë levizje, këshu që nivellin e glikemisë mbaj shumë mirë. Se që ka qenë vështirë për familjen kure ka kuptu që e me diabet, sot kanë ufru më bështetje këtë kohë, dhe sot kanë diku do më thonë diabeti njetët e përdyshme? Ata më kanë dajtë mu shumë afer, nuk këmë pas asë probleme tila. Je pjesë e qendrës për diabet këtu në Peja. Sa ka qenë ndoshta lehtësuese për ty, qoftë për informata që i ke marrë nga qendra rreth smundjes diabetit, qoftë për çështje tjera? Ka qenë shumë ma lehtë për mu, se shoqata na ka ofru, do me thonë, na ka furnizu me insulina, na ka ofru aparatet ndryshme, traka, për një kohë shumë gjatë, na ka informu se si më kujtes ose si më pas kujtes në shem. Përvojnën e ti me diabet do të ndaj për të gjithë ne edhe EPIX-e, i cili qysh në moshën 3 vjeqare është diagnostifiku me këtë smundje. A mund është me nga të regu si e ke zbulu smundje në shëqerit? Po, smundje në shëqerit e kam zbulu prej që okon 3 vjetë, po me shëqer jam që 14 vjetë, dhe zbulimi saj pun pak i vështirë, po ma shumë për familjen time, sepse unë kam qenë i vogël. Sa ka qenë e vështirë për ty me u adaptu me smundjen e sheqerit edhe qysh e menaxhon tash? Po, siç e thash, e vështirë ka qenë më shumë për familjen time. Ata më kanë menaxhuar mu, por edhe tani jam mësuar me këtë smundje. A je përdorues i insulinave apo i medikamenteve? Insulinave. Sa herë ditje e merr insulinën? Po, i kam dy lloje të insulinave, një duhet me marrë dy herë në ditë, pa me mëngjes dhe mbrëmje, dhe insulinën tjetër e marrë sa herë që haj. Sa është vlera e sheqerit aktualisht që të qëndron? Qëndron mirë, po në vlera normale, 6-7, kështu. Përveç kujdesit që ke në ushqim, a merresh me ndonjë aktivitet tjetër që të ndihmon me mbajtë në kontroll sheqerin? Po, me aktivitete merrna, me sport, me basket, me ecje dhe kështu. Ku sa të kanë ndihmu qendra ADS saj përket kësaj, këti aspekti? Qendrën kanë ndihmu shumë me informata, më pas në kanë japur insulina, aparatet të ndryshme, dhe jemi marrë me trajnimet të ndryshme për menagjimin e diabet. Cili kishë me qenë mesajët për kretë ata që janë diagnostifiku me diabet? Vetëm duhet me kontrolu pra nivelin e shqeqerit, me kontrolu ushqimin, me hungër sa më shëndeshëm dhe një shmangë ushqimeve me sheqer dhe pijet të gazuarët.